Protestat që kërkojnë drejtësi për vrasjen e 25-vjeçarit Klodian Lasha nga një efektiv i policisë janë shtrirë nëpër vendin. Edhe në Durrës nuk kanë munguar organizimet, kryesisht të rinjve, që janë shoqëruar edhe me arrestime dhe procedime penale. Katër prej të ndaluarve në një nga protestat e zhvilluara ditët e fundit në qytetin bregdetar janë të mitur. Avokatja Merita Dakovelli, e cila është përfaqësuese ligjore e dy prej tyre, në një intervistë të zjeruar për Adrianet, thotë se për të arrestuar nga policia nuk ka asnjë provë, prandaj nuk duhet të qëndrojnë në burg. Kam qenë prezant atë natë deri në orën 1 e catëm të mëngjesit. Nga pikpamja procedurale, në prezencë, në momentin që u morën në pyetje, ishte psikologja. Nuk di sa është kryer detyra në kuptimin ka qenë prezent në të gjithë marrjen në pyetje duke qenë se aty ishin 50 të ndaluar, duke përfshirë këtu të mitur dhe të rritur. Të katërt miturit që dy prej cilve unë i kam asistuar dhe në marrje në pyetje nga prokurori ditën e shtunë, gjithashtu ishin të asistuar nga psikologu, por për mua masa arrestit si për të miturit, si për të rriturit është një masë egzageruar. Së pari që shumë paktën pjesa që unë kam asistuar, ose ato që dolën për jashtë dhe më deklaruan, ishin një seleksionim që unë nuk di se si dhe në çfarë mënyre dhe ku është mbështetur policia, sepse ndalimi kryesisht bëhet nga policia, ku i kishin provat, sepse nuk pam asnjë provë, për t'i mbajtur në arrest me burg, aq më tepër, që unë mendoj që jeta e tyre është e rrezikuar më shumë nga masat anti-Covid, aty një sipërfaqe e vogël, para që vetë legjislacioni penal për të mitur në të gjitha rastet, i miturin nuk duhet të rrijë bashkë me të rriturin, në aq më tepër që jemi në kushtet e kufizimeve të distancimit të fizik, jemi në kushtet e Covidit. Ishin me të njëjtën maskë prej 3 ditësh, ndërkohë që maska duhet lahet dhe të ndërrohet. Ishin në një sipërfaqe të vogël disa të mitur dhe e fundit fare për t'i kthyer përgjigje pyetjes tuaj, për mua nuk kishte asnjë provë dhe ato nuk duhet të rrinin në arrest me burg. Për mua arresti i tyre, pavarësisht 48 orë, 72 orë apo sa të ishte, nuk duhet ishte marrë si mas sigurime. Mbrojtësia e ligjit vlerëson se pavarësisht kohës së shkurtër për mbledhjen e provave nga organi akuzës, vjet re jo vetëm një mungesë e tyre, por edhe mos respektimi i ligjit gjatë ndalimit të dy prej të miturve. Duhet thënë në radhë parë që duke qenë që masa që vlerësimi i masës sigurisë bëhet brenda 48 orëve, nuk mund të flasim për prova të mirëfillta. Flasim për prova paraprake. Ashtu si që ju thash, nuk ishte prova, ma di unë duat ju them pa dalë në emra konkret për të ruajtur anonimatin e të miturve. Dy prej të miturve ishin kapur, njëri që ishte në shkollë dhe kishe qënë në protest, e drejta për protestuar është një e drejtë universale, ishin tet pjestar të një familjeje me një rogë dhe nuk ishte lek as për të t'i hipur autobuzit, kishe ardhur në këmbë, kishte protestuar dhe ishe matur për t'ikur në shtëpi, është kapur nga policia dhe pa veshje. Pra nga policë civil, tjetri ishte kapur afër Konadit, pra afër një marketi, pra nuk asnjëri nga ato si ishte kapur në flagrancë. Në këto kushte, unë e mendoj që prova nuk kishte, unë do t'i asistoj sepse i mora përsi përsi ato dhe të rriturit, do t'i asistoj dhe gjatë procedurës që do ndjek, sepse përveç detyrimit për paraqitje, atyre do t'i filloj, do t'i vazhdoj procedimi, që janë fazat e hetimit dhe më pas do shofim nëse ka apo jo prova të mirëfillta gjykata për të arritur, për të çuar çështjen në gjykim dhe më pas
rast për të pas një proces gjyqësor, që ne quajmë proces themele. Katër akuzat e ngritura janë të njëjta për të gjithë të arrestuarit, pavarësisht moshës së tyre. Asnjëri prej personave të ndaluar nuk deklaroi që ishte organizatori i protestës, thot avokatja, duke shtuar se ligji duhet zbatuar nga të gjithë. Akuzat ishin të njëjta si me të rriturit. Janë katër akuzat të ngritura nga prokuroria, që ishte marrje pjesë në manifestime të palishme, që në fakt ajo dispozit ligjore, sepse për mua, dhe me thënë, në disa struktura shtetërore shifen të fragmentarizuara dispozitat, të marrësh pjesë në një manifestim nuk është ndaluar. Ma dje një dispozit më sipër kësaj thot, ai që ndalon një person të marrë pjesë në manifestime, dënohet penalisht. Në dispozitën më pas thot të organizosh manifestime. Askush nga personat e ndaluar nuk deklaroi që ishte organizatori dhe të gjithë u pyetën veç e veç, nuk kishin se si të merreshin vesh me njëri tjetrin. Ato janë sensibilizuar nëpërmjet rrjeteve sociale. Unë mendoj që të dalim të këto veprat penale të për cilat akuzohen, ishe kundërshtimi forcave të rendit, ndërkohë që nuk rezultoi që të kishte kundërshtim të forcave të rendit, ato janë arrestuar fillimisht, kushdo që tjetë shef një civil që nuk është me robë me uniform policie, normal që s'ka se si shkon me të nëse a i sështë identifikuar, se ligji duhet parë nga të gjithë, fillimisht duhet të respektohet nga shteti, pastaj nga individi, kishte zonje të sheshëve publike dhe dëmtim të sheshëve publike me sende të forta dhe përdorim të materialeve piroteknike. Nuk ka asnjë provë, nuk është gjetur asnjë material piroteknik. Unë sapo ju deklaroj juve, aq kam deklaruar këtë në këtë kontekst, kam ndërtuar mbrojtjen time në gjykatë dje dhe në këtë kontekst do ta çoj deri në fund të mbrojtjen derisa sa ata të dalin pafajshëm sepse në gjykimin tim janë krejtësisht të pafajshëm për të gjithë veprat penale. Montej, ajo sqaron se sipas këndvështrimit të saj të arrestuarit janë të pafajshëm për të gjitha veprat penale që akuzohen. Në gjykimin tim, unë nuk jam gjykata, në gjykimin tim e eksperiencën që kam, ato do të afitojnë pafajsin sepse nuk ka asnjë provë që të vërtetoj që janë ashtu si që thash, që kanë përdorë materiale piroteknike, që kanë djegur, që kanë madje, asnjëri nga ato nuk kishte me vete, sepse sendet janë sekuestruar, nuk ishin të përgatitur që do ndaloheshin. Kështu në këtë kontekst nuk diskutohet që nuk ka prova. Një mënyrë selektive dhe pa qartë e trajtimit të protestuesve, thot përfaqësuesja e ligjit, e cila tregon se ka qenë e pranishme natën e arrestimit të tyre. Unë dua t'ju them që atë natë unë isha prezent, pastaj unë ju sqaroj dhe nga ana ligjore këtë dispozit. Unë isha prezent. Ishin kapur tre shok, dy liroheshin, pra nuk e kuptoj mënyrën selektive dhe të gjithë për të njëjtat vepra deklaronin, pra policia për të njëjtat vepra i akuzonte. Dy liroheshin, tjetri ngelte në burg. Na u tha fillimisht që do arrestohet vetëm një, pastaj arrestuan 7. Sa unë ndjeva dhe pa përgatitur për numrin 7 të arrestimit, se më desh që të asistoja më pas. Dhe duke patur parasysh që në ligjin penal thuhet që masa arrestit me burg merret si mas shtrënguese kur nuk mund të merren masa të tjera, kur është e pamundur të merren masa të tjera, në kuptim nuk ka rrezikshmëri shoqërore kur është përsëritës, ato ishin fëmijë që edhe ato që ishin të rritur, se kur flasim për të mitur 16 vjeç, 17 vjeç, kishte edhe 18, pavarësisht se quhet për shkak të ligjit i rritur, po ishte 18 vjeç. Nuk janë organizator, nuk ka asnjë provë që të kërkojë organizatorët. Kur protestat janë organizuar, është kërkuar leje në polici, në bazë të ligjit për protestat, dhe është marrë leje aktivitetet politike të partive nëse do të ishte një parti iniciatore e kësaj, po kjo është iniciativë e qytetarisë
në mbarë Shqipërinë se ky është fenomen vetëm i Durrësit, është fenomen i gjithë. Mund të kenë marrë pjesë dhe të rinj të partive, por që është iniciativa e tyre personale, se një parti politike bën një kërkesë, merr lejen dhe vazhdon protestën. Çdo njeri ka të drejtën të protestojë, deklaron avokatja. Me keqardhje pas dje që nëse nuk do të ishin, kishin qënë masat anti-Covid dhe nuk do të kishe dal, po të bëj paralelizmin me njoftimin e policis. Pra, policia nuk del në deklarat dhe të thot që nuk lejohet të protestoni, por thot, unë nuk lejohet të protestoni, sepse jemi në kushtet e masave të marra ndaj epidemis që ka rënë COVID-19-ës. Në këtë kuptim, i kthehet shumë thjesht përgjigje që nuk do ishin ndaluar protestat. Protestat do vazhdonin, pse? Sepse çdo i rritur dhe unë që kam këtë profesion, jashtë i profesioni, edhe brenda këtij profesioni, se ndojta deri në një të natës për jashtë tek dera e drejtorisë së policisë dhe më pas u futa brenda, dhe pse ne shkojmë shpesh për shkak të detyrës, ndjehemi të dhunuar. Nuk, dhe pse ndihemi të dhunuar? Çdo polic në vetvete individualisht sillet shumë mirë. Kishte djem të ri, me shumë përkushtim, që me shumë edukat më pritën, ashtu dhe na flasin në rrugë, dhe në momentin kur një politikan, një qeveritar i frymëzon, polici bëhet agresiv, pse ky duhet jetë shteti. Agresiviteti, një turm. Nuk jam me dhunën, me gjithë se nga shumica e të rinjve më deklaroshin që nuk ishin ata që kishin dhunuar. Durrësi ndjehet i dhunuar e dashur çdo ditë. Durrësi ka 20 vjet që dhunohet. Çdo i ri është i dhunuar. Nëse ishin ato pemë që sigurisht që nuk jemi që të prishen, por nuk mendoj që dikush që ka ardhur nga shkolla, ka shkuar për të protestuar, dhunon. Unë mendoj që ka disa të tjerë që u intereson të japin një rrym tjetër protestës, që të nuk dua të aludoj dhe as të abuzoj me të drejtën time për të deklaruar, po kjo është mendimi im personal, që mendoj që ka të tjerë që u intereson që protestën ta çojnë në këtë drejtim, ta quajnë të dhunshme për ta mbytur protestën. Ndërkohë, policia ka bërë dije se ka arrestuar në flagrancë dy shtetas gjatë protestës së zhvilluar ditën e djeshme si organizator të manifestimeve të palishëm.